Vërtet. Ama ai ka qenë ai person i cili ka trompetuar kundër Serbisë dhe kur ka ardhur ushtria aty dy herë në luftën e UÇPMB-s ka qenë Stankovec në kamp. Nuk ka problem kjo. Mu do të mendoj se cili mund. Stankovec u kanë gjatë kohës luftës në Kosovë, zoti Arifi. Sorry, në Shkup, okay. Në Shkup. Sorry. Stankovec u kanë 98, 99. Mi çari më rikujtove. Por ka qenë në Shkup. Nuk ka problem, kjo mund të mendoj, shkon në kamp njëherë edhe kërkuin në kogjam, mos më bën tavanë që je patriot. Dhe e dyta herë kur kanë 7000 ushtar në komunën e Preshevës dhe e kanë heq labidarin. Ajo kanë të shtëpia në shtëpinë e vet. Edhe s'ja kanë di. Se ka di në shtëpi, po se ka di. Kërkush ka mui, zbesaj si ushtëria e Serbisë ka pas me tregu. Kejtë marrë, nuk ka qenë një akt i cili ka zgat 5 minuta. A ka qenë një akt i cili ka zgat disa orë, për të cilët ragmia ka marrë vesh, e ka ditë dhe hala më interesant, kanë qenë të informuar për ardhën e ushtrisë. Një ditë, dy ditë, tre ditë përpara kanë qenë të informuar. Dhe ndërkombëtar bilës kanë qenë të informuar. Kështu që në këtë drejtim, qysh me pasën e mirë me atë person? A ju ka ra me pasë në i debat në herë këshu direkt? Po, qajon është edhe arsye pëse nësot nuk është. Se një herë e ka pasë një debat, e ka përjetu një debakl, edhe ma nuk del një debat më, fatkesisht. Ju jeni gatë shumë, që të balave sonëmi të? Atë datë ditë dhe thash, nuk po du me emocionë me folë, se më gëzon trupi më dridhët kërë e di që ragmija mutet me anë debat. A më zvjen, fatë kësi se zvjen. Pa të bërëm tu që kime dëzhu 45 minuta. 45 minuta, engoj. 45 minuta, unë e qështu veçri, edhe pse është vështirë, aja është ABD, është... Zatë, ABD të bënë, si me thonë, për thamë gjemanisht orën krepës, dhe me thonë të bënë rak në vesh me ndëgju ragmijen. 45 minuta prapa për të engoj, por, vishë një të vjenë. Jo, nuk po vjenë.